Mund të futesh. Përshëndetje. Më flit pak për veten. Unë jam Gimi nga Lushnja, edhe kam ardhur këtu të jem organik po për të bërë një intervistë për punë këtu, marketing gjëra me thënë. Në rregull, si do ma prezantoje një produkt? Po shkoj ta marr. Të lutem më prezanto këtë produkt. Është shampo kundër yndyrës. Ky këtu është një produkt për yndyrën e yndyrën e fyty e e leshve, e flokut, edhe shërben për të mos pasur floku yndyrë, e, edhe ti duhet ta marrësh këtë produktin, se është i mirë për ty. Ore, seriozisht e ke ti me këtë prezantim produkti, të lutem, thirre pak Adin të vijë të prezantojë produktin dhe të mësosh si prezantohet një produkt. Atëherë, si fillim, duhet të theksoj që ky produkt është 100% organik. Ruan pH-in e skalpit dhe eliminon yndyrën e flokut. Ky produkt vjen nga Jom Organics. Faleminderit. Okej, në rregull, do të njoftojmë. Po mua prap do më përzgjidhni ju e di unë se unë jam edhe i pashëm, edhe i lezetshëm, edhe i gojës, jam tepër te fundit, e di unë. Sa të trashë janë njerëzit.